Edhe një herë, kemi dy çështje. Kemi çështjen e standardit moral, mbi bazën e cilit Fatmir Xhafaj nuk mund të jetë asnjë lloj ministri, aq më pak ministri brendshëm. Nuk mund pretendoj ky njeri të bëj vettingun e policisë, nuk mund pretendoj ky njeri i cili ka vënë normën e vettingut për prokurorët me kushëri të tretë dhe vetë jetë ministër me vllajën trafikant droge. Kemi momentin e konfliktit të interesit. Ky është ministri i brendshëm. Ky është koka politike e policisë gjyqësore dhe e policisë kriminale, që janë instrumentat që përdoren për zbatimin e ligjit antimafia. Jo vetëm kaq, po këto janë po kështu instrumentat që përdoren për të hetuar aktivitetin aktual kriminal të Agron Xhafajt. Kemi këto dy çështje. Tani të vim tek audio përgjimi, të cilin po mundohen ta përdorin si bark shpëtimi. Po. 24 orë pasi ndodhi kjo, Edi Rama i vuri gjoksin dhe tha, ky është një audio përgjim falso. Sipas të dhënave të mia, tha. Sipas të dhënave të laboratorit Surrelit, sepse deri më sot nuk e ka thënë se në cilin laborator arriti brenda 24 orëve të verifikonte se çfarë ishte ky audio përgjim. Po, edhe po ta ketë vërtetuar, ky është për merakun e tij, nuk është ligjori. Hapat që janë hedhur pas kësaj, kërcënimi i dëshmitarit, kërcënimi i gazetarit, kërcënimi dhe joshja e familjarëve dhe të afërmve të dëshmitarit, tregojnë qartë se këtu kemi të bëjmë me një skenar kriminal. Po aq i rënd, madje më i rënd se sa veprat penale për cilat skenar kriminal. Këtë po ju them. Më i rënd se sa veprat penale për cilat akuzohet Agron Xhafaj, ku është përfshirë vet Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj. Skenari kriminal është që drejtësia mos të veprojë, që në këtë rast dosjat mbyllet. Po nga e nxirrni ju këtë përfundim? Por çfarë deklarata e Ramës? Jo, nga përcjellja në fshehtësi dhe me urgjencë brenda 24 orëve e Agron Xhafaj që u mbajt këtu 15 vjet. E keni thënë këtë çështje edhe për prokurorin që po tenton ta mbrojë Agron Xhafaj.